Drafti i hartës së re gjyqësore e propozuar nga KLGJ-ja dhe Ministria e Drejtësisë shkaktoi debate të forta në tryezën e thirrur nga Ministria e Drejtësisë. Harta e re e gjyqësore është një detyrim që buron nga ligji që është miratuar në kuadër të reformës në sistemin e drejtësisë. Ligji për organizimin dhe funksionimin e pushtetit gjyqësor në Republikën e Shqipërisë, ku është thënë shumë qartë që në gjykatat e shkallës parë do të ketë jo më pak se 7 gjyqtar dhe në gjykatat e apelit jo më pak se 10 gjyqtar. Deklaratës e ministrit të drejtësisë Ulci Manja se paketa ligjore e reformës në drejtësi na bën të detyrueshëm shkurtimin e numrit të gjykatave, kreu i dhomës së kombëtare të avokatisë u përgjigj duke propozuar ndryshimin e ligjit në vend të hartës gjyqësore që parashikon shkeljet e 7 gjykatave të apelit. Ta ndryshojmë ligjin. Ne i kemi ndryshuar ligjin, ne ndryshojmë kushtetutën, ne ndryshojmë ligjin. Ta pra ta ndryshojmë ligjin në funksion të realizimit të një qëllimi dhe të një veprimtarie. Për hartën e re, Haxhia, vendosin e 4 gjykatave të apelit në zonë ku ka më shumë popullsi në vend të një gjykate të vetme në Tiranë. Pse duhet kalojmë një herë në? Ta bëjmë gradualisht, nëse janë 6. Kalojmë 4. Më vonë, nëse sjell rezultat, kalojmë 3, kalojmë 1. Pra të gjejmë rrugë dhe forma që të jemi produktiv. Harta e re gjyqësore të propozuar nga kryu i dhomës së avokatisë së Shkodrës e krahasoi me një Ferrari që nuk ka rrugë ku të ecë. Kjo është të vinë nga anës të morë një supermakinë të janë, ndërkohë që nuk ka rrugë. Kryetarja e KLGJ-s, Naureda Llagami, mbrojti draftin duke theksuar se harta e re është e nevojshme jo vetëm për vakancat e krijuara në gjykatë, nga shkarkimet e vetingut, por shtoi se është bazuar në modelin e disa vendeve të tjera.